Somi rrajen. Shumë. Trupi tina kon shket zeu. Pes Albin Kurtin e kena pas sikur pula që shirun zajt. Ai ka jetu si student. Me një bërë këtë ditje. Edhe se ka pas gajle. Mare, si me po Albinin, se më ndoko sikur më ka gjallë shuqja. Aja ka vdekë që 13 vjetë për bëhën. Qelin e burgut famkesh të Pozharevcit, Albin Kurti e Rifat Hasani e ndajnë për pothuajse 9 muaj. Ndonë se kanë kaluar vite nga kjo periudhë, ky fundit ende i ka të freskëta kujtimet nga kjo dhomë. Inderun, fillimisht faleminderit që pranove me kanë pjesë intervistës. Faleminderit ju se më keni ftuar. Unë jam Rifat Hasani nga fshati Pantin, komuna Vushtrës. Unë jam rënë burg me 6 tetor 1989. Një mbrëmje qershore të 99-s në qelinë e juj ju shtu edhe një burgosin i ri. Edhe ai sipas ju shukon Albin Kurti. Po në fillim ju nuk e kuptu që është Albini. A unë dëshme më tregu që shka gjarja? Pas dhe në gjese herët, pi tham, a mund është për me mdimue me shku në banjo. Gjarja që ti nuk e njohë? Se njofësha, unë absolutisht, se ja kështë një e këflokt, e kështë i kretë, po kërë këtheva prej banjës që mdimuja i shoku që thash, për e thash qubre, për njës po përkesh, apo më gjeq, pak, thash më si Albin Kurti, ta po. A dhe së qysh, ka arë në shtirë balë, pashe dhe tjera këtu, pa po. Edhe tani, pesh Albin Kurtin e kena pas, sikur pula që shirun zëjt. Ne me konë nërë, si me thonë, në ka jep këshila, në ka jep këraja, në ka një mu, shumë në ka një mu. Po, në fillem kur e pronën në qelin, qëfar gjendje ka qenë, zoti Kurti? Shumë, pa, më thashtë që s'mu i ke përmu qurë. Ma ka dhe u që vonë se aji. Shumë i rrëhinë. Shumë. Trupi ti në konë shketë zë konë. Pri plakve që i ka marë në burgun e Lipjanet. Të rrëhinë, da. Ma ka dhe u që vonë se aji. Shumë i rrëhinë. Shumë. Trupi ti në konë shketë zë konë. Pri plakve që i ka marë në burgun e Lipjanet. Të rrëhinë, da. Mas pare e pyta pe qështë e ranë bërgë, më tregoj, që ku kanë marë, ku kanë zanë, këtë pe cilët bërgë, ka orë pele pjanët e këtu, e qështu. Njere, më kujtuat që e që tha, e ka pas precis kuranke e bukë, i lake lugën, pluët gjithë, e ma bëjke një farë haradini, e koni jobrijës të dhe, e aj me një farë, hajrizin o përkujdesin jalojshin në rrugët. Albini s'ka në përmira vëtheshët e vetat. Edhe, ma bëjke mu, tha, a Gjereva, tha, pëse pëllën Albini lukën, thash vete mëre, po thash pëllën gja një këtë shmije që dhe gja lukë me ungërët, se dhe vina ta të thënë qire dherën, ik leko atë që atë lukë azër. E që e dhe, shumë dhe lukë. Po, vizitat, a janë leju ati, ose nëse po kush ka arë me vizitat? Unë e që a di, orë veç kryqiko që ato e ka vizitat. A mund është me nga të regu se qysh ka qenë trajtimin da i ti, prej gardianve? Po, ata ma shumë të ato e kanë pasë sy. Gjëdhe, ama ato, a e koni dalumë. Tashtë. Unë më kujtuat mirë kërë e ka e intervistën. Aje ka pas dhe kërë e ka në rej Albin Kurtin. Kërë s'ka thonë, oh. Kërë heq. Kërë, cikur më mësojt një druni. Aje s'ka thonë, kërë, oh, për më e më qitua, për më bënë, që për më thina. Iq. Qasë njëri u konë. Qasë njëri është.
Na tregove që ka qenë shumë i mirë me juve, ju ka dhënë kurajo, madje ja u ka përkthyer dhe gazetat, ju ka treguar çfarë ndodh, edhe përkundër torturave që janë bërë. Mirpo ka qenë një moment burgu në Pozharevcit që zoti Kurti e ka dhënë një intervistë për media. Edhe a mundesh më na përshkru çysh ka ardhur deri te ajo intervistë? Te all kritikus Bjaçi e për me marr intervistat e ata. Po në gjatë intervistës Albin Kurti e thoi që nuk janë, ata janë punëtor të shërbimit të Slovës atër, të policisë, dhe i tha që i tha. Tha i tha, jo, si po duket, jo nuk jeni, se të kryqit koq, po jeni punëtor të shërbimit sërbë. Slobodan Miloševićit. Drejt për drejt aty për aty i ka thonë. Atë. Kush i kishte thonë ato fjalë? Veç Albin Kurti i ka thonë ato. Edhe i thotë. Ti tërkosh nuk i kishte thonë. Ai. Ale, masi që është dhënë intervista, se në konkur është dhënë intervista ju keni qenë shtetitore. Është dhënë intervista dhe juve ju kanë futur prapë çelë. Ai. Po, nëna hinja të mena, edhe ato e ka në rejë dhe të përru atë e shtërën. Mande, që është ardhë momenti që undohet, rrugë të juve undohet? Po, une u dënua edhe e kreva burgun. Ti më tregove ma herët që edhe masi që ti je liru pri burgut, ke mbajt kontakte me zotin Kurte. Ma dje, e ki këto edhe një letër që na ke pruhe që ke rujt, e këtë letër ta ka shkrujt kryeministri tashme. Apo na tregëm për kontakte që i këni pas edhe për këtë letërën që e kemi këto? Une, ku dule prej burgut, vazhdova të ri me shok, i pat të thonë atër që se Halim Atoshi e api një intervist në oreshë për tje. Por e thashtë sërë që që e paket, do tjetë kua pak ma mirë për juve. Si mesaj ashtu? Ha, si mesaj. Ashtu e bona me ta. Bile dhe kë, kushërin një kondrejtor, edhe këta shokëm në moshin pak, edhe në edhe i kom quve paket ati sërë, po tani dërku Albini, ma shkujti që të letër. Si falenderem. Si falenderem, edhe më tregoj që i shokët i në mirë, me unë kësaj letrë, edhe sot atit e moj këtë letrë. Masi që e Valbini, shumë interesant të këhonë, e ka pas banesën të korizi. Masi që është liru? Masi që liru. E këhonë një botik qalli, e moj qalli me arrati, edhe shkoj isha, po kër shkoj isha, a i ka jetu si një student, për që Albin Kurtin e këna pas, së kur pula që shiru në zëjtë. Unë më këtuat mirë kërë e kapë intervistën. Atë intervistë s'kish mujtë me onë gjithë kush. Kush i kishtë thonë ato fjallë? Veç Albin Kurti i ka thonë ato. Veç Albin Kurtin e këna pasë së kur pula që shiru në zëjtë. Në e konë nërë që me thonë në ka e për këshila, në ka e për koraja. Në ka një mu shumë, në ka një mu. Ka ledzu e shumë. Në ka këshilu shumë. Ajo ka gjerë për një natë një liber në dritën e reflektorit për me ledzu e. Shtypin e paguqën në mujtë. Në disha gjo, shtypi blitë s'ka qenë. Ajo i lezëj këtë drejtë për drejtë Shqipë. Jo... Burgosrëve tjerë, ja u lezëj ka. Tanëve që të obëshëm tupë që të 64 vetë. Edhe në lezëjke, në përkëthejke, edhe në ku se koptojshëm, edhe në tregoj këtë krejtë. Unë më kujtuat mirë, kërë e kapë intervistën. Atë intervistë, s'kishë mujtë me onë gjithë kushë. Dhe ka thonë Albin Kurti, që ka dije, ka kokë, ka trimni. Mundo është me nga përshkru që shkarë dhe rritë ajo intervistë? Te orë kryqikus Bjaçi e për me marë intervistat e
Po, gjatë intervistës, Albin Kurti, i thoi që nuk janë. Ata janë punëtorë të shërbimit të Slovës atëherë. Të policisë. Dhe i tha që i tha. A i tha, jo, si po duket, jo nuk jeni, se të kryqit koç, po jeni punëtor të shërbimit sërb. Slobodan Miloševićit. Drejt për drejt aty për aty i ka thonë. Atë. Kush i kishte thonë atë fjalë? Veç Albin Kurti i ka thonë ato. Edhe i thot. Ti tërkosh nuk i kishte thonë. Edhe ato e kanë ndarë edhe të për u aty është. Ai apet ai të dhim ti për ballaj këshëm edhe në gjeshëm. Në gjeshëm. Qysh ka qenë raport me të burgosinet e tjerë? Shumë mirë. Shumë fantastik, shumë. Mos më thash, mos e pasin ajë në dhëmë, na këshëm ka lu dhe qysh. Po bashkë që ashtu ju. Se na ka e për koroja shumë. Apo na të regon, qysh po duket Albin Kurti si kryeministër? Qysh e vlerësante? Po tham që, kur me qitë tjetër konë për pas Albin të atë? Hajtë, kur me zedhë tjetër? Pjetala partive, që dhe njo? Që ma e mirë për kejtë, va? Po, ta shë një gjopë, ti bënë pyjtjen, bënë sëntoze. Kun kështë mujtë për mëqit për pas Albin Kurti të të? Që ta shë, këta qenë mjetë që të? Për ty si shak, qysh po duka? Lesi shak, po, a është i meqë, a ka kuk, ka dije, ka trimni. Për mua, tashtu, ne s'kom shkollë, po, një po, tashtu,